Dashi. Venusi do jete shume i favorshem për ju sot. Marrëdhënia që keni krijuar do jete me e qarte dhe do kuptoheni mjaft mire me njëri tjetrin. Të gjitha keto do ju ndihmojne të merrni vendime të rendesishme. Beqaret duhet ta kerkojne ne çdo vend personin ideal. Do ta gjeni. Kujdes nga influenca negative e Marsit ne planin financiar. Shmangni me çdo kusht shpenzimet e tejskajshme. Demi. Mos qëndroni për asnjë moment vetem sot sepse jo vetem që do merziteni dhe do bini ne pesimizem, por mund të lindin edhe mosmarrëveshje me partnerin. Beqaret do të përjetojne ndjenja të thella për dike që e kane njohur rishtazi. Shprehuni sa me shume. Që të mos përballeni me surpriza të pakendshme ne planin financiar duhet të tregoheni sa me të matur. Binjakët. Do keni deshire të dilni e të argëtoheni sot. Partneri do ua plotësojë qejfin, por tregohuni të vemendshëm sepse ai mund t'i hedhë sytë edhe diku tjetër. Mund të lindin edhe skena xhelozie. Beqaret nuk do dëshirojnë të krijojnë një lidhje. Shfrytëzojeni sa me shume lirinë tuaj. Ne planin financiar do kryeni transaksione të rendesishme dhe do i rregulloni problemet që keni pasur kohët e fundit. Gaforrja. Edhe sot lidhja juaj me partnerin nuk do jete e qëndrueshme. Komunikimi do të zbehet dhe here pas here do e vini ne dyshim të ardhmen së bashku. Ambienti i beqareve do të favorizojë takimet. Tregohuni me të hapur dhe shprehni gjithmonë atë që mendoni. Sinqeriteti do të vlerësohet shume. Kujdes me financat. Duke dashur ta stabilizoni buxhetin mund të beni gabime të pafalshme. Luani. Jeta juaj ne çift do jete shume e lehte për t'u jetuar dhe mjaft harmonike. Do jeni joshës dhe partneri nuk do rezistojë t'ju qëndrojë larg për asnjë moment. Mund të beni plane edhe për ndonjë udhetim së bashku. Beqaret është me mire të qëndrojne edhe sot vetem sepse ne dashuri nuk do kene fat. As me financat nuk do i keni punet mire. Mos e teproni me shpenzimet. Virgjëresha. Beni kujdes gjate kesaj dite mos bini ne rrjetën e dikujt tjetër. Personi do jete mjaft simpatik dhe tërheqës dhe mund t'ua prishë mendjen. Mos harroni se keni dike ne krah i cili ju dashuron marrëzisht. Beqaret do kene një jetë sentimentale të mbushur me emocione. Përgatituni për momente të mrekullueshme. Planetet do jene të favorshem për financat. Buxheti do të përmirësohet. Peshorja. Marrëdhënia me partnerin do jete e mire. Do i kushtoni shume rendesi atij dhe do ia plotësoni të gjitha deshirat. Beqaret do joshin pa pushim dhe do arrijne ta bejne për vete atë që dëshirojne. Do kaloni momente të mrekullueshme dhe emocionet do jene të medha. Fati do ju buzeqeshe ne sektorin e financave. Do mund të beni transaksionet e nevojshme dhe të hiqni disa lek menjanë. Akrepi. Jeta juaj sentimentale nuk do jete shume e qete për shkak të turbullirave planetare. Do keni aq shume kerkesa saqë ai që keni ne krah nuk do dije çfare të beje me pare. Nga darka gjerat mund të ndryshojne nese ndryshoni sjellje. Për beqaret nuk do kete asnjë të re. Të ardhurat financiare do të rriten. Do merrni iniciativa, do jeni të vendosur dhe do limitoni rreziqet. Shigjetari. Kjo dite nuk do jete shume e favorshme për ata që jane ne çift. Komunikimi do jete i veshtire dhe merzitja do të shtohet. Me shume se sa ndjenja reale do keni iluzione. Venusi do i ndihmoje beqaret të joshin dhe të krijojne një lidhje me një person inteligjent dhe që do i beje të ndihen mire. Keshillohuni me dike për financat dhe do gjeni një burim tjeter për të rritur të ardhurat. Bricjapi. Nese jeni ne një lidhje, jeta juaj nuk do jete dhe aq e qete. Ne fakt ndjeshmeria e tepert dhe etja për ngrohtesi do e ndërlikojne marrëdhenien me partnerin tuaj. Do keni goxha keqkuptime. Nese jeni beqare nuk duhet të nxitoheni për asgjë ne menyre që mos zhgenjeheni nga dashuria. Do jeni shume të zotët me menaxhimin e financave dhe do kaloni me sukses një prove me rrezik. Ujori. Nese keni pasur probleme me partnerin tuaj, kjo dite do jete mjaft e favorshme për të bere hapat e pare dhe për të vene çdo gjë ne rregull. Do gjeni fjalët e duhura dhe çdo gjë do rregullohet. Beqaret do jene të përkedhelurit e planeteve. Një takim vendimtar do ju sjellë lumturine. Ne sektorin financiar do ndermerrni rreziqe por do ja dilni mbanë me sukses. Peshqit. Nese nuk fiksoheni shume pas defekteve dhe te metave te partnerit tuaj, kjo dite do jete shume e kendshme për t'u jetuar. Mundohuni sa të mundni. Ambienti yjor do e shtoje deshirën e beqareve për të rimuar dashurine me përjetesine. Planetet do bejne gjithçka për ta realizuar kete.